Gjykata kushtetuese ka shqyrtuar kërkesën ankimore të shoqatës së gjyqtarëve, të cilët vlerësojnë si antikushtetues ligjin për vettingun. Përfaqësuesi i shoqatës së gjyqtarëve mbrojti qëndrimin se vettingu bie ndesh me ligjin themeltar të shtetit, deri kur gjyqtarët sipas tij paraqyqohen për lidhje të mundshme me krimin. Do mbaj përgjegjësi disiplinore, se penale nuk bëhet fjalë, disiplinore gjyqtari, prokurori apo subjektet që janë të vlerë, sepse kunati krushia e dytë që kanë shtetë drejtë kunati dhe kunata, ka pasur biografi të keqe. Natyrisht që kusha të vënësi është i logjikshëm dhe ka pasur qartësisht që kjo s'mund të ketë asnjë lidhje me pjesën. Përgjegjësia për më tepër që mënyrën se si është bërë ligji, thot ka tentuar të fshehet të bashkënohet me persona kriminale. Kjo është vepër penale. Në seancën dëgjimore, përfaqësuesja e kuvendit, deputetja Vasilika Ysi, hodhi poshtë kërkesën për shpallje se antikushtetues të vettingut. Sipas saj, çdo gjykatës do të kalojë përmes një filtri të imët kontrolli. Çdo gjyqtar e prokuror që gjatë procesit të rivlerësimit dëshiron të japë dorëheqje, mund ta japë dorëheqjen dhe procesi i rivlerësimit do ndërpritet. Por kursërsi nuk mund të marrë pagesë kalimtare privilegj. Do të ishte e turpshme që një gjyqtar dhe një prokuror që del nga procesi i rivlerësimit të korruptuar të marrë pagesa që parashikon neni 7.1 e ligjit për pensionet suplementare. Kush e dëgjon këtë gjë, qoftë midis nesh si politikë bërës, ju si gjyqtar, por dhe qytetari, do të ishte tallja më e madhe që bëjmë ne me reformën në drejtësi. Pra, vettingu e nxjerr të korruptuar, tani i thotë, unë e ndërpres të me qëse më mbush mendja që i kam prova të tilla që jam i korruptuar, ose s'kam lidhje me krimin organizuar e tjerë, po unë dua dhe pagesën kalimtare. Shoqata Kombëtare e Gjyqtarëve dhe Unioni i Gjyqtarëve në padinë e depozituar në kushtetuese, atakojnë tre ligje: vettingun, statusin dhe organet e qeverisjes së gjyqësorit. Gjyqtarët mendojnë se ka shkeli kushtetuese, të cilët lidhen me vlerësimin e pasurisë të tyre, anës profesionale, si dhe ecurisë në karrierë.